Jemi një situatë optimale në raport me strategjinë dhe planin e veprimit, por është shumë e rëndësishme që të mos harrojmë se sidoqoftë nuk kemi parashikueshmëri të plotë 100% lidhur me rrugën drejt daljes përfundimtare nga ky tunel, dhe për këtë arsye duhet vazhdojmë të jemi të kujdesshëm. Nesër komiteti do të dalë me planin e ri, me lehtësim të mëtejshëm të masave, dhe ambicia jonë për të pasur një sezon turistik shumë më të lehtësuar se ai i vitit kaluar, besoj që do të përmbushet.